që i menaxhimi i kaskadës së Drinit nga Keshka përkeqësuar krizën energjetike duke sill si pasoi rritjen në kërkesës për import energjisë elektrike në kohë ku çmimet e energjisë në bursë ishin shumë më të larta. Ky është konkluzioni i një raporti të kontrollit të lartë të shtetit mbi performancën e kompanive shtetërore në administrimin e rezervës hidrike në kaskadën e lumit Drin prodhimin dhe shpërndarjes e energjisë elektrike për vitin 2021-2022. Sipas KLSH Nga veprimet abuzive të kesh, importi energjisë elektrike për gjash mujorin e partë të vitit 2022 urit me 156% krasuar me vitin 2021 duke rritur koston në bugjetin e shtetit, respektivisht për taksa paguesit shqiptar. Kriza e cila si pas këllëshë është simuluar edhe nga kesh, dhe tyroj qeverin që të injekton të 165 milion euro dhe 20 miliard lek për të evituar kolapsin energjitikë. Gjatë periudës janar 2021 dheri në qershor të vitit 2022 janë shpenzuar rreth 650 milion euro për blerje energjie. Konkretisht, sipas raportit, rënja e nivelit të liçenit në muajin tetor të vitit 2022 ka ardhur si rezultat i mosrespektimit të kushteve të shfrytëzimit dhe administrimit të kaskadës së drinit nga kesh për ruajtjen e kuotave të prodhimit dhe nivelit minimal të lejuar. Në periudhën e thatë në kushtet e mungesës së pruljeve, kesh Rritin nivelin e shfrytëzimit të eceve në periudën qërëshor gush 2021 duke produar gati 30% të kërkesës së kontraktuar me furnizuesin që siguron të drejten e furnizimit me energji elektrike për konsumatorët familjar dhe konsumatorët e vejgjel, jo familjar. Një tjetër element që si pas kontrolit lartë shtetit ka përshkallzuar krizën energjitike është niveli lartë i humbjeve në shpërndarjen e energjisë elektrike. 21% për vitin 2021 dhe 20% për vitin 2022. Nivelli lart i lartë i humbjeve është pasojë e investimeve të pamjaftueshme në infrastrukturën e sistemit të shpërndarjes dhe mos implementimit të sistemit inteligjent të matjes, thuhet në raport. Kontrolli i lartë i shtetit ka verifikuar operacionet tregtare të shitblerjes të realizuara nga kesh për vitin 2021. Çmimi i shitjes së energjisë është më i lartë se sa çmimi i blerjes, por kesh ka bler sasi më të larta dhe në këtë mënyrë ka krijuar 6.8 milion euro efekt negativ. Për të zbutur krizën, kontroli i lartë i shtetit thekson se sfida kryesore e kesh nga tetset Vlora, kapacitet të instaluar 98 MW, por që nuk funksionon. Për projektin e tetset lundrues, kontroli i lartë i shtetit konstaton koston e madhe të prodhimit të energjisë. Si pas raportit, qeveria duhet të kombinoj prodhimin e energjis elektrike nga dy burimet të rinovueshme të saj, si që janë djeli dhe uj për të mbuluar me energji elektrike nevojat e vendit.